Lutem zini vendet. Në bazë të nenit 30 rregullores, ju bëni një rendin e ditës për seancën e sotme plenare. Sot në rendin e ditës kemi miratimin e proces verbaleve të seanca plenare të datave 5/3/2026 dhe 12/3/2026 dhe pika 2 njoftime. Fillojmë me çështjen sipas rendit të ditës. Pika e parë, miratimi për proces verbaleve të seanca plenare të datave 5/3/2026 dhe 12/3/2026. Proces verbalin e datës 5 mars 2026 e keni marrë në rrugë elektronike. Nëse nuk ka ndonjë vërejtje për proces verbalin, miratohet proces verbali. Për arsye teknike, proces verbali i seancës plenare datës 12 mars 2026 nuk mund t'ju vihet në dispozicion, por do të përcillet për miratim në seancën e radhës. Pika e dytë, njoftime. Ju njoftoj se në Kuvendin e Shqipërisë gjatë kësaj jave janë depozituar 2 akte nga Këshilli i Ministrave. Titujt e çështjeve të depozituara i gjeni në sistemin në sallë, ndërsa materialet e depozituara i gjeni në faqen zyrtare të Kuvendit në internet. Ju njoftoj se sot, në 17 mars 2026, u mblodh konferenca e kryetarëve për të shqyrtuar projekt programin e punës për periudhën 23 mars 1 maj 2026 dhe projekt kalendarin e punimeve të Kuvendit periudhën 23 mars 10 prill 2026. Në konferencën e kryetarëve pati mirëkuptim lidhur me projekt programin dhe projekt kalendarin e punimeve të Kuvendit. Gjithashtu ju njoftoj se sot në konferencën e kryetarëve u vendos që pjesë e rendit ditës seancës sotme tjetë edhe votimi i projekt rezolutës për shpalljen e Republikës Islamike të Iranit si shtet sponsor i terrorizmit dhe shtet që përdor mjete terroriste, e depozituar nga kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në konferencën e kryetarëve u vendos që për sa i përket debatit për projekt rezolutën, do të flasin kryetarët e grupeve parlamentare, si dhe kryetari i Komisionit të çështjeve europiane dhe politikën e jashtme. Projekt rezolutën do ta prezantojë zoti Tauland Balla. Zoti Balla, fjala për ju. Nderuar zoti kryetar, të nderuar deputet, sot Kuvendi i Shqipërisë është ftuar të diskutojë dhe të miratojë një rezolut e propozuar nga grupi ynë parlamentar, e cila lidhet me çështjet më të rëndësishme të sigurisë ndërkombëtare dhe të rendit global. Lufta kundër terrorizmit dhe përgjegjësinë e shteteve që e mbështesin ose që e tolerojnë atë. Terrorizmi nuk është vetëm një akt dhune. Ai është një strategji e qëllimshme friksimi, destabilizimi dhe minimi të rendit demokratik. Ai godet civilët, godet institucionet dhe godet edhe parimet mbi të cilat është ndërtuar sistemi ndërkombëtar pas luftës së dytë botërore. Prandaj, lufta kundër terrorizmit nuk është thjesht një çështje sigurie. Ajo është sot një betejë për mbrojtjen e demokracisë, për mbrojtjen e shtetit të drejtës dhe për ruajtjen e paqes dhe të stabilitetit ndërkombëtar. Shqipëria ka qenë dhe mbetet një vend shumë i qartë dhe i palëkundur në këtë qëndrim të saj. Ne jemi një vend që ka zgjedhur qartësisht anën e demokracive, anën e rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla dhe anën e bashkëpunimit ndërkombëtar kundër terrorizmit. Si antar i NATO-s dhe si vend kandidat për antar të Bashkimit Evropian, Shqipëria ka jo vetëm të drejtën, por edhe detyrimin të kontribuojë në sigurinë kolektive të aleancës dhe të komunitetit ndërkombëtar. Rezoluta të cilën deputetët sot e kanë përpara është pjesë e këtij angazhimi të vazhdueshëm. Ajo bazohet në një realitet që është dokumentuar në mënyrë të vazhdueshme
nga analizat ndërkombëtare dhe nga raportet e institucioneve të sigurisë. Përdorimi i strukturave shtetërore, i organizatave të lidhura me to dhe i rrjeteve të ndërmjetme për të mbështetur grupet armatosura, për të financuar aktivitete destabilizuese dhe për të ushtruar ndikim përmes mjeteve hibride në rajone ndryshme të botës. Dhe një nga elementet më shqetësuese të këtij fenomeni është përdorimi i strukturave paramilitare dhe i grupeve të armatosura proxy që veprojnë si instrumente të politikës së jashtme. Por për Shqipërinë, kjo nuk është vetëm një çështje e largët gjeopolitike. Vendi ynë ka qenë vetë objekt i sulmeve të drejtë për drejta në hapësirën tonë kibernetike. Sulmi i rënd i vitit 2022 ndaj institucioneve të Republikës Shqipërisë ishte një nga episodet më serioze të agresionit kibernetik ndaj një vendi sovran. Ai synoi të paralizonte shërbimet tona publike, të dëmtonte funksionalitetin e institucioneve dhe të cënonte besimin e qytetarëve në shtetin e vet. Shumë përpjekje të tjera janë parandaluar ose zbuluar në kohë. Por kjo do të thotë se ne nuk duhet të humbim vigjilencën dhe vetëm pak ditë më parë përsëri Kuvendi i Shqipërisë ishte shinjestra e një sulmi të ri kibernetik. Këto nuk janë incidente të zakonshme teknologjike, këto janë akte të mirëfillta armiqësore që synojnë destabilizimin e institucioneve demokratike dhe funksionimin normal të shtetit. Rezoluta për të cilën ftohemi ta diskutojmë dhe synon pikërisht të adresoj këtë realitet. Në rezolut synojmë të dënojmë në mënyrë të qartë çdo formë të mbështetjes shtetërore për terrorizmin, të dënojmë përdorimin e grupeve proxy për destabilizimin dhe të dënojmë përdorimin e mjeteve hibride për fshirë sulmet kibernetike kundër institucioneve të shteteve sovrane. Rezoluta i bën thirrje qeverisë shqiptare që në përputhje me legjislacionin tonë dhe në koordinimin e plot me aleatët tanë të shqyrtoj të shpallë Gardën Revolucionare të Iranit dhe organizatën Hezbollah në Liban si organizata terroriste, si dhe të forcojmë bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar në luftën kundër terrorizmit të sponsorizuar nga shteti dhe rrjetet e tij. Një numër i konsiderueshëm tani më, vendesh dhe institucionet ndërkombëtare i kanë marrë masat e ngjashme që propozon për të miratuar në këtë rezolut. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë shpallur Gardën Revolucionare Iraniane, organizatë terroriste që në vitin 2019. Në janar të këtij viti të njëjtën gjë e bëri dhe Bashkimi Evropian. Ndërkohë një numër tjetër vendesh anëtare këtu të Bashkimit Evropian dhe ndërto spikat Gjermania, Franca, Mbretëria dhe jashtë Bashkimit Evropian, Mbretëria e Bashkuar, kanë marrë masa konkrete për fshirë shpalljen si organizatë terroriste Hezbollah. Në këtë kontekst, qëndrimi i Shqipërisë është pjesë e një përpjekje të gjerë, të koordinuar të komunitetit ndërkombëtar për të mbrojtur sigurinë kolektive dhe për të parandaluar përdorimin e terrorizmit si instrument i politikës shtetërore. Dhe së fundmi, minimi i kanalit Hormuzit nga Irani është një akt tjetër terrorist i cili synon bllokimin e lëvizjes së lirë të anijeve të transportit, duke shkaktuar kështu një krizë energjetike në mbar globin. Prandaj, nderuar kolegë, kjo rezolut nuk është një rezolut kundër një populli. Ajo nuk i drejtohet kurrësi qytetarëve të Iranit, të cilët janë shpesh dhe jemi të gjithë dëshmitar, janë vetë viktima e një regjimi represiv. Ajo është një qëndrim kundër praktikave shtetërore që mbështesin terrorizmin, destabilitetin dhe përdorimin e dhunës si një akt i pastër politik. Shqipëria ka treguar vazhdimisht se është një partner i besueshëm në luftën kundër terrorizmit. Kontributi ynë në NATO dhe në misionet tona ndërkombëtare është dëshmi e qartë e këtij angazhimi të vazhdueshëm. Kjo rezolut është pra vazhdimi logjik i këtij angazhimi. Ajo është një mesazh i qartë
se Shqipëria jone e përbashkët nuk e toleron terrorizmin në asnjë formë dhe institucionet e saj janë të vendosura ta mbrojnë demokracinë, sigurinë dhe sovranitetin e vendit. Për këto arsye, i ftoj gjithë kolegët ta votojmë së bashku një zëri këtë rezolut. Keqardhje për mungesën sot në këtë seancë të deputetëve të 3 grupeve parlamentare të opozitës, të cilët nuk ditën që në një moment solem të një qëndrimi të domosdoshëm urgjent menjëhershëm të Shqipërisë për krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për krah vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, sikurse përmenda Gjermaninë dhe Francën dhe plot vende të tjera, për krah një partneri të rëndësishëm si Mbretëria e Bashkuar, nuk dolën sot me interesin e vogël të javës të njoftuar për një tjetër protest pa krye, të vinin në seancën e Kuvendit të Shqipërisë dhe ta mbështesin këtë qëndrim, i cili është i domosdoshëm, është urgjent dhe i nevojshëm sa i përket edhe kontekstit të ri pas zhvillimeve, pas sulmit kibernetik kundër Kuvendit të Shqipërisë, sa i përket interesit të Shqipërisë të brenda nesh, por edhe zhvillimet që lidhen me bllokimin apo minimin e kanalit Hormuzit apo zhvillimet të tjera të bëra publike. Kështu që në këtë këndvështrim, për ta parë jo si një akt formal, por duhet ta shohim si deklaratë të qartë të vlerave dhe përgjegjësisë sonë si demokraci, si një aleat i NATO-s dhe si një vend që brenda vitit 2030 do të jetë antar i Bashkimit Evropian. Duke ju falenderuar, tekstin e plotë rezolutës secili prej deputetëve ka përpara, është publikuar në sistemin e komunikimit publik të Kuvendit të Shqipërisë. Nuk po e lexoj tekstin për të lehtësuar kohën e nevojshme dhe diskutimeve, por ju ftoj ta votojmë një zëri këtë rezolutë të rëndësishme. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, zoti Redi Muçi dhe zoti Ralt Kapri kanë kërkuar fjalën në procedurë, zoti Redi Muçi. Faleminderit zoti kryetar. Po na propozoni një rezolut për shpalljen e Republikës së Iranit si shtet që mbështet terrorizmin, ndërkohë vendet e Bashkimit Evropian me të drejtë kanë shpallur Gardën Iraniane Revolucionare si organizatë terroriste për hir gjithë atyre të rinjve të reave që kanë protestuar në sheshet e Tehranit dhe janë përballur me represionin e regjimit. Sidoqoftë do ishte në nderin e këtij kuvendi dhe në nderin tuaj që në anën e duhur të ishit jo vetëm kur është në interesin e më të fortëve, por edhe kur bëhet fjalë për të mallkuarit e kësaj bote, siç thoshte Franz Fanoni. Sepse nuk ka hipokrizi më të madhe se sa të na paraqisni këtë rezolutë ndërkohë që kryeministri juaj dhe për turpin tim e gjithë shqiptarëve edhe yni, shkoi dhe u në gjunjë përballë Benjamin Netanyahu, një njeri i cili ka një urdhër arrest nga gjykata penale ndërkombëtare për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, dhe i cili e përdori shtetin e Izraelit për të masakruar 70.000 civil palestinez, ndër të cilët 20.000 fëmijë. Kjo rezolutë në fakt duhet përmbante edhe kërkesën për dhënien fund të një konflikti dhe të një lufte, pas një logjik, pas një plan, pa objektiva të qartë, por me pasoja të rënda ekonomike dhe destabilizuese për rajonin dhe botën. Është një luftë jo e nisur nga NATO-ja, që nuk mbështetet nga asnjë prej vendeve të Bashkimit Evropian dhe nuk ka marrë miratimin as të Këshillit të Sigurisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe as të Kongresit Amerikan. Ne në Lëvizjen Bashkë kemi denoncuar represionin e shtetit iranian ndaj popullsisë vendaseve këtu e 15 vjet shkuara, kështu që vazhdojmë ta denoncojmë, sidoqoftë që të jemi serioz, do duhet që para se të na paraqisnit këtë rezolut, të kishit miratuar para pak muajsh rezolutën që dënon gjenocidin e shtetit serb ndaj Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, zoti Kapri. Faleminderit, zoti kryetar. Kjo rezolut do të merrte shumë kuptim nëse kjo qeveri do të ishte vërtet perëndimore dhe do sille si perëndimore para se të silte rezoluta servile të këtij lloji, të cilat sigurisht ka një vlerë për të thënë botës që Shqipëria është pjesë e perëndimit, por në fakt ne e kuptojmë që këto rezoluta që janë bërë të njëra pas njëshme
është thjesht për të shpëtuar fatin politik të Edi Ramës në atë e dim që çfarë do ndodhi së shpejti dhe nevoja për të treguar sa më shumë servil në sytë e perëndimorëve na bën që të cilë dhe rezolutat të tilla. Fakt është shumë qesherake kur e mendojnë që ne bëjmë një rezolut kundër Iranit dhe Irani na ka sulmuar, parlamentin madje, dhe asnjë nga maxhoranca nuk kërkon mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare. Edhe nëse do e kërkojmë mbledhjen, do kuptojnë që çfarë kemi bërë vetes ne me krimin organizuar, me doset e akshit e të tjerë, me marrjen e të dhënave nuk na ka bërë Irani. Se flasim ne në luftën kundër lindjes, por Senati Amerikan thotë që Kina pas ka rritur me 23% tregtin me Shqipërinë vitin e kaluar. Çfarë vendi perëndimor është kjo? Nuk rriten bizneset amerikane, rriten bizneset e Kinës. Në fakt, çfarë u bëhet shqiptarëve këtu ngjan shpesh edhe se çfarë u bën ajo garda iraniane popullsisë së vet atje. Ja u them unë, lutem ta mbaroj. Ka 2 muaj që ndodh një protest në një fshat katolik të Shqipërisë për të drejtën e pronës. A e keni parë videot dhe fotot, zonja dhe zotrinj, se si policë privat me kapuç të zinj dhe shkopa gome rrahin banorët tamam si gardianët iranian islamik. Asnjë për jush nuk ka folur për të. Edhe janë shuar për drejtën e pronës. Dhe ju flisni për një Shqipëri perëndimore. Dhe në fakt, Shqipëri perëndimore që çmimi i naftës rritet pa u bllokuar ngushtica e Hormuzit, apo ku njerëzit dhunohen pse ecin me monopatina, dhe ç'është më e rënda që po fole për to çështje, po fole për të drejtat e njerëzve në këtë vend, përjashtohesh nga parlamenti. Kjo nuk është Shqipëri perëndimore. Dhe ç'është më e rënda sërish, zonja dhe zotrinj, nëse ne do të ishim vërtet një vend që do ishim afër perëndimit, nuk do vendosnin mbrojtje politike siç bët me zonjën Balluku. Shqipëria sot është më larg nga perëndimi se asnjëherë më përpara dhe kjo bëhet vetëm për fatin politik të Edi Ramës, i cili tashmë ka vendosur që integrimi i Shqipërisë të mos kalojë nga Brukseli, por të kalojë nga Beogradi. Kjo është fatkeqësia juaj dhe maxhorancës tuaj ilegjitime tashmë. Faleminderit. Fjala për kryetarin e grupit parlamentar Partia e Lirisë, zoti Blushi, nuk ndodhet në sallë. Fjala për kryetarin e grupit parlamentar Aleanca për Ndryshim, zoti Fatmir Mediu, nuk ndodhet në sallë. Fjala për kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, nuk ndodhet në sallë. Kryetari i grupit parlamentar Partisë Socialiste, zoti Balla, e mbajti fjalën e vet. Fjala për kryetarin e Komisionit Çështjeve Evropiane dhe Politikën e Jashtme, zoti Igli Hasani. Zoti Hasani, fjala për ju. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar kolegë deputet, sot Kuvendi i Shqipërisë po diskuton një rezolutë që lidhet drejt për drejt me sigurinë kombëtare të vendit tonë dhe me rolin që Shqipëria ka zgjedhur të luajë në arkitekturën e sigurisë euroatlantike. Rezoluta që kemi përpara lidhet me veprimtarinë e Republikës Islamike të Iranit dhe me përdorimin e instrumenteve terroriste dhe hibride për realizimin e objektivave të politikës vetjashme. Prej vitesh, raportet e vlerësimit shumta ndërkombëtare kanë dokumentuar mbështetjen e strukturave shtetërore iraniane për grupet armatosura jo shtetërore, si dhe përdorimin e strukturave proxy për të ushtruar ndikim dhe presion në rajonet ndryshme, përfshirë dhe Ballkanin Perëndimor, përfshirë dhe vendin tonë. E këto zhvillime kanë qenë në qendër tensioneve të rëndësishme ndërkombëtare dhe kanë kontribuar në një klimë pasigurie në disa pjesë të botës. Për Shqipërinë, siç e tha dhe zoti Balla, kjo çështje nuk është vetëm një debat geopolitik. Në vitin 2022, institucionet e Republikës Shqipërisë u përballën me një sulm të rëndë kibernetik ndaj infrastrukturës shtetërore, ishte një akt i paprecedent ndaj një vendi antar të NATO-s dhe ndaj institucioneve tona demokratike. Hetimet dhe vlerësimet e partnerëve tanë ndërkombëtar e lidhen këtë sulm me Republikën Islamike të Iranit. Kjo ngjarje dhe shumë të tjera që kanë ndodhur që nga ajo kohë tregojnë qartë se kërcënimet ndaj sigurisë së shteteve sot nuk shfaqen vetëm në forma konvencionale, por edhe përmes operacioneve kibernetike dhe mjeteve të tjera hibride që synojnë të targetojnë institucionet dhe funksionimin e tyre. Nderuar kolegë, rezoluta që diskutojmë sot synon të shpreh qartë qëndrimin e institucioneve të Republikës Shqipërisë kundër këtyre praktikave dhe të rikonfirmojë përkushtimin e vendit tonë ndaj luftës kundër terrorizmit dhe ndaj mbrojtjes së rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla.
Në të njëjtën kohë është e rëndësishme të theksohet se ky qëndrim nuk është i drejtuar kundër popullit iranian. Shqipëria ruan respekt për popullin, historinë dhe qytetrimin e Iranit. Rezoluta jonë lidhet vetëm me veprimet e strukturave e institucioneve që përdorin terrorizmin, dhunën dhe presionin ndaj shteteve të tjera si instrumente të politikës tyre të jashtme. Shqipëria e ka bërë qartë në mënyrë të vazhdueshme se siguria e saj kombëtare dhe integriteti i institucioneve tona demokratike nuk janë të negociueshme. Sulmet ndaj institucioneve të një shteti sovran nuk mund të relativizohen dhe nuk mund të kalojnë pas një përgjigje, dhe rezoluta që kemi sot përpara është pikërisht një shprehje e qartë e kësaj përgjegjësie. Duke e miratuar këtë rezolutë, Kuvendit të Shqipërisë, ne të gjithë bashku rikonfirmojmë se vendi ynë do të vazhdojë të qëndrojë krah lehatëve dhe partnerëve në mbrojtje të sigurisë, stabilitetit dhe rendit ndërkombëtar të bazuar në rregulla. Për këtë arsye, ashtu si dhe kolegu im Balla, ju ftoj ta mbështesim këtë rezolutë. Faleminderit. Faleminderit zoti Hasani. Këtu mbyllen diskutimet, kalojmë procesin e votimit të projekt rezolutës. Hapet votimi për prezencën. Votoni, ju lutem. Mbyllet votimi. 79 deputet prezent. Vazhdojmë me votimin e projekt rezolutës për shpalljen e Republikës Islamike të Iranit si shtet sponsor të terrorizmit dhe shtet që përdor mjete terroriste. Votimi është i hapur. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Procedura e votimit një votim me elektronik. Hapet votimi. Mbyllet votimi. 79 vota pro, 1 abstenim, 0 kundër. Projekt rezoluta miratohet. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës do të njoftohet sipas rregullores. Ju falenderit.